E darvi il benvenuto, abbiamo il piacere di mangiare a lui, di ricevere la cucina. Spiego subito il Fillimisht të tregoj disa numra. Green është pjesë e grupit italian Alkimia dhe është lider në Shqipëri. Ne kemi 100 shoqëri të cilat janë klientët tanë prej 3 vitesh. 1 milion persona që telefonojnë për informacionet më të ndryshme. 4000 të rinj shqiptar të seleksionuar, ndër këto 400 janë të punësuar në Green. Ne punojmë 24 orë në 24, 365 ditë në vit. Mirë, oferta përfshin mundësinë të telefonuarit falas për 10 orë në javë për një periudhë një mujore, gjithashtu dhe një dhuratë për të gjithë abonentët, një telefon i gjeneratës së fundit. Po, ju kuptoj. Dakor, mund të caktojmë një takim me agjentin ton, zotin Erion, të premten në orën 11:30 ose të hënën në orën 12? Certo, il prodotto che lei ha scelto arriverà comodamente a casa sua fra 5 giorni. Lei lo proverà e se sarà soddisfatta può chiamare al nostro numero verde e sarà lei a decidere se diventare nostra cliente. Sì signora, prendiamo i suoi dati e arriviamo da lei in un attimo. Allora mi ha detto signora Gaia? Buongiorno, come la posso aiutare? La farmacia a Milano? Ecco il numero, la farmacia si trova in via Rossi 18. Desidera essere collegato direttamente al numero? Did you buy the ticket personally? And where did you buy the ticket? Okay, and how do you rate from a scale Comment from 1 to jugez-vous 9? le niveau de confort global du train dans lequel vous avez voyagé? Avez-vous utilisé les services de restauration? Und wie betonen Sie die Reinlichkeit des Zuges, mit dem Sie gereist sind, insgesamt? Mhm. Und die Pünktlichkeit des Zuges, mit dem Sie gereist sind? Von 1 bis 9, ja. Okej, një pyetje të fundit, zonjë, pas këtij udhëtimi për të cilin folëm, do të përdorni sërish trenin? Faleminderit për përgjigjen. Intervista mbaron këtu. Ju falenderoj për bashkëpunimin tuaj dhe ju uroj një ditë të mbarë.